për shëndetje. Unë sa po përfundova edhe me duratat për festën e bajramit. Këto janë duratat të cilët do t'i përgadisim për fëmijet. Le t'i gëzojmë edhe fëmijet në ditën e bajramit. Këto janë paketat që unë kam vendos me imbush me durata. Si që mund të shikoni, këtu mund të shënojmë edhe imrin se nga kush bëhet dhurata on këtë dhurat do ja bëj fëmijëve të mi, mami dhe babi. Dhurata mund të bëhet edhe nga tezja, nga motra, nga daja, halla e tjerë. Në anën e kondërt, do të shënojmë emren e fëmijut, për të cilën do bëhet apo do përgatitet dhurata. Sara. Sara. disa dhurata do t'i bëj edhe në emrën tem, i darama. Pas taj do të shënojmë emrat e fëmijëve të cilëve do ju jipet dhurata. Pas i ti kemi shënuar emrat, atëherë vazhdojmë edhe bëjmë buqje e paketës unë kam përzjedh disa mbëlsira me që jemi në festën e bajramit, edhe pikërështë mbëlsirat janë të preferuarat e fëmijëve. Mirë po, në vend të mbëlsirave mund të vendosni edhe të bëni një dhurat për shambull një lodër, por unë do t'imbushi me mbëlsira. Kështu kam vendos pra për këtë fest. Disa lojet të mbëlsirave unë i kam blirë këtu, në vendin ku jetoj unë, edhe tash do të bëjmë mbushjen e paketave. Vazdojmë edhe mbushjen. Nga secili lloj do të vendosim nga një. Do të vendosim të gjitha ato që fëmijët i kanë më për shefë. Gëzimi më i madh i festës së Bajramit është kur i shef fëmijët të janë të lumtur, të gëzuar. Prandaj edhe ne po e përgatisim edhe dhuratat për fëmijët. Në qëpë se kjo ide ju ka pëlqyër, atëherë përgatisni dhe ju dhuratat më të mira për fëmije tuaj. Pra mund të bëshni edhe më mbëlsira, mund të bëni edhe ndë një dhurat të voglë, një lodur, ose diçka tjetër. Kjo ishte e gjitha që kisha përgatitur për ju meqë. Shpresoj se dhe kjo ide ju ka pëlqyër. Tashtë ta po kemi arritur në përfundem dhe do bëjmë edhe mbylljen e paketës, edhe këto sigurisht qokoladat me form të paras janë më të preferuara të fëmijeve, pra nuk do të mungojnë edhe tek paketat të cilën po e mbushim. Gjithë gjë është gati dhe sigurisht do i lëh gati për ditën e bajramit. Gëzoni dhe ju fëmijët tuaj, gëzohuni edhe ju në ditë të festës. Mirë mbi Dhe urime festa e Bajramit